Duke ndjekur fatin e gjykatës kushtetuese, edhe gjykata e lartë ngeli me vetëm një antar, që është Ardian Vorani, gjyqtar i lartë të cilit i ka përfunduar mandati dhe vazhdon të qëndrojë në detyrë, një detyrë të cilën në fakt e ndan edhe me drejtimin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Kryetari i kësaj gjykate, Gjizesh Zeganjori, u shkarkua nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit një vit pasi ai mori kartonin jeshil nga shkalla e parë e vettingut. Ndryshimin e vendimit numër 46 datë 24 i shtatit 2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, duke vendosur shkarkimin nga detyra të subjektit riversimit zotit Gjizesh Zeganjori, gjyqtar me detyrë kryetar i gjykatës lartë. Ky vendim është përfundimtar me efekt të mënjeshëm. U shpall sot në Tiranë në datë 26/7/2019. Këtë gjykim e deklaroj të mbyllur. Faleminderit. Gjizesh Zeganjori e la bosht karrigen në të cilën është ulur gjatë këtyre muajve, ku përball me procesin e vettingut. Kolegji i Posaçëm i Apelimit çmoi se ai nuk justifikonte të ardhurat dhe burimet për një sër asetesh, për të cilat Komisioni Republik kishte ankimuar vendimin e shkallës së parë. Trupi gjykuesi i kolegjit vlerëson se subjekti i riversimit nuk ka qenë i sakt në deklarimin e shpenzimeve të kryera dhe ka mungesë të burimeve të ligjshme për të justifikuar likuiditetet e përdorura për shpenzimet e kryera. Që nga starti i vettingut, gjykata e lartë humbi 7 antarë të saj ish gjyqtar të lartë, për çështje që nga pasuritë deri tek edhe problemet me përshtatshmërinë e figurës. Tashmë gjykata e lartë ka ngelur me vetëm Ardian Voranin, ndërsa antari tjetër i gjykatës së lartë, zoti Medibici, i cili u konfirmua në detyrë, ka rolin dhe mban detyrën e antarit të Këshillit të Lartë gjyqësor me një mandat 3-vjeçar, që do të thotë se ati i është pezulluar funksioni si gjyqtar i lartë derisa të përfundojë këtë detyrë. Kolegjia tashmë gjendet në dilemën se si do ta zgjidhë këtë çështje, përsa kohë ka çelur garën vetëm për antarët jo gjyqtar, ndërsa ende nuk ka shqyrtuar çështjen e kandidatëve që do të vinë nga radhët e gjyqësorit. Sa kaq, volumi i dosjeve vazhdon të rritet dhe të prek tavanin e arkivës së gjykatës së lartë, çka do të thotë se qytetarët do të vazhdojnë të ngelen në pritje të drejtësisë. Për Top Channel, Anila Hoxha.